dhe ende nuk kemi datë se kur do të zhvillohet kjo seancë nga ana e gjykatës kushtetuese dhe pyetja e dytë në fakt është pak më soft, por më intereson të di duke qenë se ju jeni kryetari i gjykatës kushtetuese, drejtoni një nga institucionet më të rëndësishme të drejtësisë në vend. A jeni ndjerë para gjykuar vetëm për faktin se jeni një grua që drejtoni këtë lloj gjykate? Faleminderit. Mirë, faleminderit. Në lidhje me çështjen e Beleri, dua t'ju bëj ndjenjë që në datën 28/9/2023 gjykata ka marrë në shqyrtim çështjen dhe ka vendosur kalimin e saj në seancë plenare me pas dokumentash. Pra është çështja e shtatorit të këtij viti. Ne nuk kemi filluar ende, ne jemi duke shqyrtuar çështje që janë akoma të maj të vitit 2023. Pra nuk ka ardhur në proces. Është duke u përgatitur. Janë duke u marrë gjithë materialet, është duke u përgatitur në gjykatën kushtetuese. Në momentin që një çështje bëhet gati dhe relatori është gati, patjetër që kërkon datën dhe vendoset në seancë plenare. Nga ana tjetër, në këtë çështje, në çështjen e parë, pra të masës sigurisë, nuk rezulton të kemi ndonjë kërkesë për përshpejtim nga palët e përfshira në proces. Në lidhje me dy kërkesa të tjera, se kemi tre kërkesa pak a shumë të lidhura me këtë çështje. Dy kërkesat e tjera janë paraqitur në datën 3/2/2024 dhe në datën 10/2/2024, të cilat janë në fazën e shqyrtimit paraprak dhe nuk kemi akoma sepse janë në fazën e shqyrtimit. Kjo është pyetja tuaj e parë.